Gjenci. Kur është bërë deklaratë? Mandi ma konfirmo pak datën, si 9 maj gjatë një trujeze, më thotë gazetarim trujezës për drejtësi, dhe ka qënë një loj për gjigje, da i kërkesës Ministrit të Drejtësis, Ulsi Manja, për hetimin e non gratës në Shqipëri, duke referuar naturisht zotit Sali Berisha. Po, Gjenci. Është pak e heshtë, se deklaratë, për zonja Juri Kim ka tendencë të bëjë deklarata shumë kontradiktore. Është ajo që jo, dhe para pak ditësh bëri deklaratën e zonjës Juri Kim në mbrojtje të gjyqtarëve dhe prokurorëve që sipasaj janë në një presion shumë të fortë. Eksakt, po pikërisht ai te presion që ai bëkoi ajo para pak ditësh. Ku ti referohesh? Nuk e dim. Këtë po pyes, kush është presioni? Edhe sot në fakt Arben Kraja për çfarë presioni ka folur, nga kush? Unë i lexoj këto gjëra, lexoj atë që tha Juri Kim para pak ditësh, që e majti dat Juve. Momenti kur u çua Biles dhe Edi Rama dhe La Sallën apo jo, momenti që do të fjalë. E kam edhe atë kronik. Po. Do që u mendua se ishte ndaj. U mendoj se mund të jetë një presion, mund të jetë një deklarat indirekte kundra pikërisht Berishës dhe Metës. Po të shoh se sot deklaratën që dha dhe në atë intervist shtypi improvizuar e Krajës. Po, ishte edhe poli drejtësisë për tjetër aktivitet, po ishte interesi gazetarëve, meqense mandati po i përfundon dhe akoma nuk ka një kandidaturë. Ja këtë intervista që s'po tjenë fare, tonë, kur shof një kraj që shkon në Amerikë dhe jetë një intervist të qetë, i ullur, ke zërë Amerikës edhe tek ne dhe të në këshu në mënyrë, të shpetë e shpeci, me disë dy portave nuk është normale. Por nëse, në të da thaj që kur i bujë pyetje për presionin, a i tha nuk është pyetje për presionin kriminelve, tha është presionin i sfereve të larta. Kështu që është shumë interesante, domethënë, a bëhet fjala pikërisht për Berishën dhe Metën që i bëjnë presion indirekt që mos ta proces, a bëhet fjala për Ramën që po ashtu presion indirekt që mos ta marrin në pyetje, a bëhet janë gjë që duhet sqaruar ato gjëra, është shumë e rëndë. Dhe që mbërim më për shtypi është ishte një gazetar që i bëri pyetje shumë surrealiste për një përgjigje surrealiste. I tha po ju tha, kur si spak tha, ku keni marrë presionin, a keni bërë, tha, kallëzim për presion? Nuk është në kompetencën tonë, tha Kraja, kjo gjë. Ishte fantastike e parë, tyvit. Përgjigja kjo që, dhe natyrisht personat janë marrë në mbrojtje, sepse ka ligje që i lejon shteti. Dhe mua në fakt më bëri përshtypje kjo, por nuk... Kjo prokurori nuk ka rënë, tonë e me thasi kjo prokurori e përstash, me thasi të mbrojtje. Është për përcjell gazetarët, thotë Gjokutaj, kështu që... Po nuk është po, jo, zotë Gjokutaj, se më dakord me se gazetarët. Është zyrtari më i lartë i Spakut, është në krye të Spakut. Kur zyrtari i lartë i Spakut, kur vetë ai që do të është i supozuar të mbroj nga kthimi, thotë që do të vetë nuk e di vetë të mbrohet. Imagjinoni ju çfarë Jehone bën këto deklarate? Tani ku duhet ta bënte Jehonën në fakt? Ku duhet ta bënte Jehonën? Ku? Ka përshqipjen të rrath parti zotri është në fushat, apo jo? Elektorale? Arben kush? Arben Kraja? Jo. Nuk është në fushat, sepse zoti Kraja nuk ka të drejtë.